nderuar kryeministra të Malit të Zi dhe të Republikës së Shqipërisë, të nderuar zoti Shaxhë Rafesh Di Shpic, të nderuar ministra, ekselencat tuaja dhe përfaqësues të mediave, mirëseerdhët në hapjen e pikës kufitare Cemi i Trishit Gabon mes Malit të Zi dhe Republikës së Shqipërisë. Me këtë rast do t'ju drejtohet kryeministri i Malit të Zi, zoti Krijo Kapiç, pastaj kryeministri i Republikës së Shqipërisë zoti Rama dhe Shaxhë Rafesh në delegacionin e Bashkimit Evropian zoti Herman Shpic. Poštovani predsjedniče vlade Republike Albanije, gospodine Rama, uvaženi ministri, poštovani predstavniče Evropske unije, dragi građani Crne Gore i Albanije, čini mi posebno zadovoljstvo da danas prisustvujem ovom izuzetnom događaju, otvaranju još jednog zajedničkog graničnog prelaza. Ovo je drugi između Republike Albanije i Crne Gore. I nderuari kryeministër Rama, i nderuari përfaqësues i delegacionit të Bashkimit Evropian, zoti Shpic, të nderuar ministra, qytetarë të Malit të Zi dhe Republikës së Shqipërisë, kam kënaqësi të veçantë të marr pjesë në këtë eveniment solemn, hapjes së pikës kufitare të përbashkët, që është pika e dytë e tillë mes Shqipërisë dhe Malit të Zi. Naravno, granice kao i međe ograničavaju određeni prostor. Ja, pošto pripadam starijoj generaciji, vrlo dobro se sjećam kad je za vrijeme hladno-ratovske krize postojala čelična granica između Albanije i Crne Gore. Sigurisht, kufit shtetror, si edhe gardhët që kemi pas dikur, janë aty për të kufizuar një territor. Dhe unë, duke qenë se i përkas një gjenerate pak më të vjetër, më kujtohet shumë mirë kur kemi pas një perdet hekurt, një kufit e hekurt, mes Malit të Zi dhe Republikës së Shqipërisë. I upravo te kasarne i bunkeri koji su postojali, govorili su kao da živimo na dvije posebne planete, bez komunikacije i bez ikakvog prijateljstva. Dhe pikërisht këto kazerna dhe këta bunker që kemi pas këtu, kanë dëshmuar si kur jemi duke jetuar në dy planetet të ndara, pa komunikim dhe pa miqësi. I upravo ovo današnje svjedočenje, samo posle 30 godina, govori o tome koliko mogu biti nakaradni određeni politički sistemi koji ne dozvoljavaju da prvo komuniciraju ljudi, da prolaze robe i da se nesmetano cirkuliše kapital. Dhe kjo dëshmi pas vetëm 30 vjeç dëshmon se sa të hatashme janë këto regjime të cilat nuk lejojnë komunikim të banorve nga dy anët e kufirit, nuk mundësojnë komunikimin e madhrave dhe komunikimin e kapitalit. I upravo, zahvaljujući tom našem zajedničkom stremljenju ka Evropskoj uniji, vidimo moderne granične prelaze koji su zajednički zbog toga što postoji prijateljstvo, povjerenje i ono što je najvažnije, da građani ne gube ni vrijeme, a da se ne nerviraju zbog čekanja. Dhe pikërisht falje se përpjekjeve tona të përbashkëta në drejtim të Bashkimit Evropian, tani kemi këto pika kufitare moderne, pika moderne që dëshmojnë për miqësin dhe besimin mes dy shteteve tona dhe që është më rëndësishme, ju mundësojnë qytetarve që të kalojnë, komunikojnë lirëshëm, pa pritur dhe pa humbur kohë në këto pika kufitare. I ovo je još jedna dokaz da ruka prijateljstva koja se ogleda na ovom graničnom prelazu oslikava odnos između dva naroda. Odnos između tradicije koja je uvijek bila takva da je davala jednu najvažniju karakteristiku. Ono što obećate, to ispunite. Dhe kjo veniment sot dëshmon për mardhënjet mes dy popujve tanë. Dhe këto mardhënje kanë qenë gjithmon të tila që kanë pas një dukurit veçantë që do të thotë se atë që e thoni duhet edhe ta plotësoni. Premtimin që e bëni duhet ta mbani. U Albaniji data besa, a u Crnoj Gori data riječ, nije tražila ni pečat, ni ugovor, nego se vjerovalo onome što se kaže.
besa e dhënë në Shqipëri apo fjala e dhënë në Malë të Zi nuk ka kërkuar as vull as kontrat, por gjithmonë është respektuar. I upravo danas prisustvujemo događaju koji će da potvrdi sve ono što je mjera današnjice, a to je da živimo u vremenu ubrzanih informacija, u vremenu brzine življenja i da bi tu brzinu življenja sustigli, možemo to zajednički snagom povjerenja i vjerom da nam je jedini pravi izbor Evropska unija. Dhe pikërisht sot dëshmojmë dhe marim pjesë në një eveniment i cili është masa e të sotmës. Masa e të sotmës thotë që jemi në një kohë të shkëmbimit të shpejtë të informacionove, ku shpejtësia e jetës është e tillë që ne duhet të ngasim që ta zëmë atë dhe duhet të kemi besim se rruga jone vetme drejt është ajo drejt bashkimit evropian. Ali ovo je potvrda jačanja dobrosusjedskih odnosa, jačanja naših veza, naših mogućnosti, a i valorizacija svega onoga što imamo u pograničnom dijelu. Por, kjo është edhe konfirmim i forcimit të lidhjeve tona, konfirmimit të realizimit të potencialeve të këtyre vendeve, por gjithashtu edhe vlerësimi i asaj që të tregon se do të vazhdojmë investime në këtë fush. Crna Gora se opredijelila za pametan, održiv i inkluzivan razvoj. I upravo ovo je taj dokaz da zajedno možemo mnogo, jedni bez drugih ne možemo, jedni sa drugim trebamo da mijenjamo ovaj svijet. Mali i Zi është drejtuar dhe ka marrë rrugën e zhvillimit të menqur, të qëndrueshëm dhe inkluziv. Dhe kjo do të thotë se ne njëri pa tjetrin nuk mujmë, bashkë mundemi të realizojmë shumë dhe njëri me tjetrin gjithmonë duhet të jemi të drejtuar. I to da jačamo ne samo ekonomiju, nego i kulturu, da jačamo i nauku, da jačamo i obrazovanje, da jačamo zdravstvo, jer je to pet elemenata bez kojih ne može ni jedna država da uspije. Da të forcojmë jo vetëm ekonominë, por edhe kulturën, shkencën, arsimin dhe shëndetësinë, sepse këto janë pes fusha pa të cilat asnjë vend nuk ka zhvillim të drejtë. Na kraju, iskazujem zahvalnost svima, a posebno predsjedniku vlade gospodinu Rami koji je došao danas da zajednički potvrdimo sve ovo što je iskazano. Hvala vam. Në fund, duhet të shpreh mirënjohjen time për të gjithë, e veçanërisht për kryeministrin Zoti Rama, i cili ka ardhur sot na nderoi për hapjen e kësaj pike kufitare të përbashkët. Ju faleminderit. Nderuar kryeministri Krivokapiç, i dashur Britan, të nderuar dhe dashur miq, sot është një ditë e mirë sepse bie një tjetër mur mes nesh, mes Republikës Shqipërisë dhe Malit të Zi, dhe është një lajm i mirë për gjithë ata që e përdorin këtë rrugë, dhe që nga sot ka një pikë kalimi dinjitoze dhe një mundësi për të kaluar për mes kësaj pike duke u ndjerë qytetar të denjë të dy vendeve tonë. Me gjitha dhe nuk mjafton që të ndërtosh një infrastrukturë dinjitoze dhe as të hapësh një pikë të re doganore, nëse së bashku ne nuk i heqim të gjitha barierat jo tarifore, dhe nëse së bashku ne nuk e bëjmë kalimin e qytetarëve tanë pa humbur asnjë minutë në pritje të identifikimit dokumentave. Pavarësisht se kjo pikë ofron kushte me standardet e bashkimit evropian, përsëri kamionet që do të lëvizin nga Mali i Zi për në Shqipëri ose anasjellës, do duhet presin për të kryer kontrole. Dhe do duhet bëjnë edhe dy kontrole në një numër të konsiderueshëm rastësh.
Dhe kjo nuk shkon dhe ne këtë duhet ta ndryshojmë pa humbur kohë. Dhe së shpejti, siç kam folur në Tiranë me zëvendës kryeministrin Abazovic, mikun tim Britanin, ne do të angazhohemi për të ndërtuar urën që lidh Velipojën me pjesën e Kthejme, me Shtohin, dhe unë nuk e kuptoj dot se si ne do të ndërtojmë një urë e cila është në radhë parë një rrugë kalimi turistik dhe aty do të kemi përsëri kontrole. Që unë shpresoj që paralelisht me ndërtimin e urës, ne të bëjmë edhe shëmbjen e të gjitha barierave të natyrës burokratike, të gjitha barierave jo tarifore, të gjitha barierave të identifikimit njerëzve, dhe ajo urë të jetë një urë kalimi nga një anë e lumit në anën tjetër për gjithë turistët, për gjithë vizitorët, për gjithë qytetarët, pa pasur nevojë fare që të ndjehen sikur aty po ndahen nga një shtet edhe po shkojnë në shtetin tjetër. Dhe faktikisht kjo është ajo që ndodh brenda Bashkimit Evropian. Kudo ku ka ura kalimi mes dy vendeve të Bashkimit Evropian, ndodh pikërisht kështu. Nuk ka bariera, nuk ka pritje, nuk ka kontroll dhe identifikim dokumentash. Dhe ne këtu nuk kemi nevojë të shpikim asgjë të re, por mjafton që të angazhohemi për ta bërë këtë hapësirën mes dy vendeve dhe hapësirën në të gjithë rajonin. Një hapësirë ku sundojnë të katër liritë e Bashkimit Evropian, liria e lëvizjes njerëzve, e lëvizjes mallrave, e lëvizjes kapitaleve, e lëvizjes shërbimeve. Ky është dhe qëllimi i nismës që ne kemi ndërmarrë në kuadër procesit Berlinit së bashku me Presidentin e Republikës Serbisë dhe me Kryeministrin e Maqedonisë së Veriut, që është i nismë gjithë përfshirëse dhe jo përjashtuese, që është i nismë që synon pikërisht këtë, që në të gjitha vendet e rajonit tonë, pra përfshirë edhe Malin e Zi, Kosovën, Bosnjën, njerëzit të ndjehen të lirë, të lëvizin të lirë dhe të gjithë sipërmarrësit të ndjehen me të njëjtin dinjitet siç ndjehen sipërmarrësit evropian kur lëvizin brenda për brenda Bashkimit Evropian. Dhe nëse sot për të hyrë në Bashkimin Evropian, të gjithëve ju duhet të presin, nuk ka pse presin edhe për të hyrë nga një vend hyjni në një vend tjetër. Do ta falenderoj Palën Malazeze për realizimin e këtij investimi, sepse prej disa kohësh nga ana jonë ne kishim kryer investimin dhe tani më pika doganore që na bashkon dhe që nuk duhet na ndaj, por duhet na bashkojë të më shumë, është e hapur dhe uroj shumë që së bashku me kryeministrin Gjergj Kapiç, me zëvendës kryeministrin Abazovic dhe me gjithë qeverinë e Malit Zi, ne të përparojmë me shpejtësi dhe Mali Zi të përfshihet pa humbur kohë në iniciativën e Ballkanit të Hapur. Shumë faleminderit. Your Excellencies, Prime Ministers, Deputy Prime Minister, Honorable Ministers from both sides of the border, Members of Parliament, Mayors, citizens of both countries, its people, it will boost economic activities across the border. Do të përmirësoj dhe do të përmirësoj komunikimin me qytetarëve, shkëmbimin ekonomik, kulturor dhe do të inkurajoj zhvillimin e mëtejshëm të turizmit. This project is part of a larger EU assistance package supporting the Western Balkan countries to implement integrated border management policies. Brenda programit të kufitar, por edhe programit të menaxhimit të integruar të curbing illegal border crossings të kufive, që ka për qëllim zhvillimin e mëtejshëm të menaxhimit integral të kufive në rajon. The European Union will continue to support safer and more efficient rail and road borders in this region, especially through the EU's connectivity agenda in the Western Balkans. Kjo kontribon agendën e konektivitetit në Ballkanin Perëndimor. Prime Ministers, citizens, we look forward
to celebrating open borders, borders promoting friendship and bringing prosperity to the people of this region. Thank you very much. Hi. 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 H